Lumturia është, nëse flasim figurativisht, epilogu i suksesit, pra ajo që synohet si qëllimi i tij. Por sidoqoftë rruga drejt suksesit nuk është një lloj zhvendosje e thjeshtë, si themi, nga një pikë A në një pikë B. Pra është një rrugtim ciklik, por gjithsesi në sfond është gjithnjë lumturia. Sidoqoftë marrëdhënia sukses lumturi është disi komplekse. Marrëdhënie komplekse. Qëllimi i suksesit, lumturia. Por sa të ndryshme janë të dyja, apo në çfarë raport janë me njëra tjetrën? Nëse Google-on për këtë, të dalin kaq shumë materiale të shkruara nga shumë autorë, midis tyre edhe studime, gjë që nën kupton rëndësinë e kësaj çështje apo dhe vetë faktin se sa e dëshiruar është lumturia nga të gjithë. A mundemi ne të përcaktojmë në vija të përgjithshme raportin midis lumturisë dhe suksesit? A janë ato atribute të individit apo të grupit e kolektivit? Lumturia është zakonisht atributi i individit, ndërsa suksesi mund t'i atribuohet individit ose grupit. Pra, si thua, lumturia është një qëllim që njerëzit e aspirojnë. Shumica e njerëzve gjithashtu ka një dëshirë të fortë për të qenë të suksesshëm në jetë. Pra, priren dhe besojnë në të njëjtën kohë se përmes këtij suksesi ata thuajse automatikisht mund të bëhen të lumtur. Supozojmë për shembull sikur në sfond kemi një rulon, një disk rrotullues. Në gjysmën e sipërme vendosim lumturia me komponentët e saj, në pjesën e poshtme vendosim suksesin me komponentët përbërës të tij, i lidhim me dy shigjeta që lidhen me njëra tjetrën, qoftë ndikimi që ka lumturia mbi suksesin dhe anasjelltas, edhe e rrotullojmë dhe gati është një pleksje që është vështirë me fjalë t'i veçosh. Janë shumë të lidhura, korelacioni i tyre është shumë i fortë, por sidoqoftë janë në njëjta gjë. Por nëse do t'i referoheshim sociologut ton, ndërkohë që lumturia zakonisht është atributi i individit, suksesi mund t'i atribuohet edhe një individi, por edhe një grupi. Atëre, si qëndron lidhja mes tyre? Lumturia është një ndjesi individuale, por sigurisht ndikohet nga faktore social, ndikohet nga arritjet kolektive, si thuash. Ne themi suksesi është shkencë, krijo kushte, merr rezultatin. Këtë nuk mund ta themi për lumturinë. Pra lumturia është mjaft e varur nga suksesi, si thua është një variabël i varur. Në fakt është një variabël i ndërvarur, i ndërlidhur, i korreluar me suksesin, sepse edhe ajo vetë është aktive, ka një ndikim aktiv mbi suksesin. Pra nëse kemi suksesin, lumturinë, pastaj ngrihemi në një nivel të dytë suksesi, lumturia, pastaj në një nivel të tretë, pra si të thuash, kështu është progresi. Supozojmë për shembull një skuadër futbolli që fiton Champions League. Çdo njeri nga lojtarët individualisht është gati i çmendur nga lumturia, por suksesi është kolektiv. Pra, kalkulimet bëhen për të fituar, për të arritur sukses me tregues të matshëm dhe lumturia vjen, si thuash, gati automatikisht. Vjen automatikisht nëse përgatitet siç duhet, pra, nëse gjithçka shkon më së miri në rrugën drejt suksesit, nëse faktorët social janë në favor të saj. Natyrisht që kuptohet, domethënë merret me mend që lumturia është e lidhur me faktor social, por a mund të provohet kjo? Po patjetër është, nuk besoj se ka mënyra, ka edhe eksperimente të thjeshta që mund ta provojmë. Një profesor në një universitet të Amerikës për shembull mori $100 dhe ja dha një student që mëngjes. Edhe i tha, këto $100 do t'i shpenzosh vetëm, me askënd tjetër. Iku ai pari. Pastaj mori 5 studentë të tjerë dhe ja dha njërit. Tha, këto $100 do t'i shpenzosh brenda ditës sotme bashkë me 4 studentët e tjerë, pra në grup. Në fund të ditës ai pastaj i thirri dhe bëri një pyetësor. I tha, si e kaluat ditën? Dole që ata që kishin shpenzuar më pak, pra 5 herë më pak për njeri, ishin shumë më të lumtur se sa ai që i kishte mirë, tha po vetëm gjithë ditën. Domethënë, kjo është ideja që lumturia sigurisht vjen në grup, vjen kolektiv, pavarësisht se është një ndjesi individuale. Pra gjithmonë është një ndjesi individuale. Nëse i referohemi shembullit të mësipër, duket sikur lumturia nuk varet aq nga parat apo nga të ardhurat. Por amane nuk mund të mohojmë se ndikohet nga ato. Sa ndikohet në fakt lumturia nga niveli të ardhurave, pra nga paraja? Ka disa tregues që shprehin edhe një farë pavarësie, po themi të paktën relative të lumturisë nga paraja. Kjo tregon në një farë mënyrë kompleksitetin e tmerrshëm të marrëdhënieve shoqërore. Për shembull, po pyes unë, kush ka shkallën më të lartë të vetvrasjeve? Vendet ku qytetarët deklarojnë se janë shumë të lumtur, ta them Zvicra, Danimarka, Islanda, Hollanda, Kanadaja, apo këto vendet qytetarët deklarojnë që janë shumë të lumtur. Apo vendet tjera, po themi në Europë, disa ta them, Greqia, Portogalia, Spanja, Italia nuk kanë të njëjtin tregues të indeksit të lumturisë, por kanë shumë më pak vetvrasje. Pra përgjigjja cila është? Ka më shumë vetvrasje në ato vende që deklarojnë të lumtura. Kjo është paradoksi, si thua.
duket si absurde që vendet ku qytetarët deklarojnë se janë shumë të lumtur kanë më shumë vetvrasje. Unë po e shpjegoj me një histori që kam lexuar shumë kohë më parë. Ka qenë një tekst në italisht, Këmisha e njeriu të lumtur. Këmisha e njeriu të lumtur është historia e një mbreti që u smur nga një smundje e rëndë. Mblodhi doktorët e mbretërisë tij, nuk e zgjidhen problemin. Më në fund, mbasi gjërat u rënduan keq, ai dha një urdhër. Nëse nuk do gjeni ilaçin për të shëruar, pra zgjidhjen, unë do mbaj qëndrime ekstreme. Për të dalë nga situata, një mjek më i vjetër se të tjerët i thot: "Madhri, është se thjesht, thot, duhet gjesh këmishën e një njeriu të lumtur." Dhe ky thirr idealin e vet që i kishte një herë edhe kryekomandant i ushtrisë, dhe i tha: "Burra, të gjeni një këmishën e një njeriu të lumtur." U turën nga të katër anët. I pari kuptohet do merresh më i pasuri. Unë i lumtur tha, unë po luajm nga mend. 1000 telashe, mezi i fitova, pastaj humba ca, çfarë sikleti, tani zlingat janë mbaj. Pastaj tjetri. Nuk gjetën një njeri të lumtur. U kthye karvani i ushtrisë dhe mbi një kasolle të një fshatari, duke ecur, të dërmuar dhe pa shpresë, dëgjoi një zë, thot: "Oh, sa i lumtur jam sot." Futen brenda, marrin njeriun që deklaroi kështu, kush foli unë, e barrin, e çojnë. Kur e zhveshën, ai s'kishte këmish fare. Domethënë, ky sigurisht është një egzagerim, nuk e kam sajuar unë. Domethënë, nuk është se varfëria të bën të lumtur, por sidoqoftë me fjalë ka një lloj pavarësie relative. Kjo vërtet të vë në mendime se në një kohë që je i varfër, ose je një njeri që punon në fshat, je njeri i lumtur, apo jo? Është pak paradoksale. Kjo është shumë paradoksale, jo pak paradoksale, por ja që është kështu. Paradokset e kësaj jete nuk i ndryshojmë dot. Për shembull, më mend kur kam qenë në Zvicër, diskutonin me studiusit. Në Zvicër s'ka probleme në një farë mënyrë. Domethënë, në Zvicër asgjë nuk ndodh. Më pyetën për Shqipërinë, tha Shqipëria është një vend ku ndodh gjithçka. Zvicra është një vend ku s'ndodh asgjë. Çdo gjë është e sistemuar, është në vendin e vet, një lloj monotonie, një lloj po diun se çfarë. Kjo sigurisht jo se s'ka jetë Zvicra dhe s'ka mundësi për të jetuar. Po monotonia është e padurueshme në fakt. Të paktën lidhje me lumturinë nuk ka një monotoni. Kjo është, edhe monotonia është një lloj brejtëse e vetë lumturisë. Po meqense se i referohemi paradoksit, unë po i referohem një libri. Është një libër që quhet Lumturia rreth botës. Paradoksi i fshatarëve të lumtur dhe milionerëve të dëshpëruar. Dhe pyetja është kjo: kush është më i lumtur? Një i varfër në Kili apo një i varfër në Honduras? Kili ka mesatarisht 3 herë më shumë të ardhurë se sa Hondurasi. Dhe nxjerr konkluzionin: një i varfër në Honduras është shumë më i lumtur se sa një i varfër në Kili, megjithse ata kanë mesatarisht 3 herë më shumë të ardhurë. Ideja është që niveli mesatar i të ardhurave, thot, nuk ka shumë rëndësi tek lumturia, ka më shumë rëndësi diferenca, thot, me mesataren. Pra Hondurasi i varfër është më afër mesatares se sa Kiliani i varfër. Ky është paradoksi, por s'kemi ç'bëjmë. Pranuam se lumturia është një ndjesi apo gjendje personale e individit. Atëherë si matet lumturia e kombeve apo shteteve, kur ajo është një ndjesi kaq personale? Të mos harrojmë se periodikisht publikohen studime globale për treguesin e lumturisë. Shumë gjëra janë personale, edhe gjatësia e njerëzve është shumë personale, por ja që është bërë gjatësia mesatare e burrave sipas shteteve, për shembull. Ta them, ne kemi 1.76, Suedia ka 1.82, Bosnia ka 1.84, është vetë deklarim ose matje. Pra si ndjehen në rastin e lumturisë, duke u bazuar në disa tregues. Pra si thua, një perceptim i lumturisë nga individet, sigurisht shoqëruar edhe me përllogaritje. Çfarë lloj përllogaritjesh, profesor, kur bëhet fjalë për vlerësimin e lumturisë apo renditjen e shteteve sipas indeksit të lumturisë? Janë 2 metodologji për të llogaritur indeksin e lumturisë. Ndryshojnë nga njëra tjetra, të dyja bazohen në matje, por edhe në përllogaritje, pra edhe matje edhe përllogaritje. E para është indeksi i lumturisë që publikon Organizata e Kombeve të Bashkuara, si rregull publikohet gjithmonë në kuadrin e një dite që është Dita e Lumturisë. Kështu që në kontrast nga shqiptarët e Shqipërisë, bie në sy fakti që shqiptarët e Kosovës renditen si një popull më i lumtur në rajon dhe ndër më të lumturit në botë. Pra janë në vendin e 32, pothuajse njësoj sa italianët, sa spanjollët. Lajmi i mirë është që edhe pas pandemisë ka një përmirësim të perceptimit të lumturisë në botë. Është interesant studimi i lumturisë pas krizave, pas luftrave, njerëzit që ja dolën. Ju mund thoni që ka shumë humbje jete. Ata nuk ndikojnë më. Nuk janë në këtë jetë dhe nuk kanë impakt tek njeriu i sotëm. Që është çështja. Nëse kanë thjesht tek familjarët, po jo në përgjithësi. Sikurse është interesant të studiosh lumturinë edhe në kohën e bombardimeve.
më kanë bërë përshtypje disa studime që janë bërë për bombardimet që u kryen gjatë luftës së dytë botërore në Londër. Është një shkencë më vete për të studiuar ndjesitë e njerëzve dhe lumturia më e madhe është që ja dolëm, padyshim. Meqense jemi tek indeksi i lumturisë, për të pestin vit radhazi është Finlanda vendi më i lumtur në botë, pasuar nga Danimarka, Norvegjia, pastaj Suedia, Islanda, Zvicra, Hollanda dhe Luksemburgu që thuaç plotësojnë 10 bashkë me Izraelin dhe Zelandën e Re, plotësojnë 10, pastaj vazhdojnë, kuptohet Kanadaja, Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar etj. Që formojnë 20 vendet që deklarojnë se janë më të lumtura në botë, sipas perceptimeve të njerëzve, por edhe sipas llogaritjes. Interesante ta mendosh lumturinë të vlerësueshme, të matshme, ndërkohë që ajo më shumë na vjen si ndjesi, qoftë personale apo jo. Gjithsesi për llogaritjet bëhen, dhe pyetja që na vjen në mendje është se cila është metodologjia e vlerësimit të këtij indeksi të lumturisë. Raporti i lumturisë që u publikua edhe këtë vit është bazuar në një anketë vjetore. Pyeten rreth 1000 njerëz nga 150 vende të botës dhe u kërkohet që të rëndisin nga 1 deri në 10 për të parë nëse jetojnë mirë, pra cilësinë e jetës, si thuaç. Janë 6 tregues ku maten dhe bazohet vlerësimi, siç janë të ardhurat për frym, GDP-ja, e cila llogaritet, nuk perceptohet. Pastaj janë pritshmëritë për një jetë të shëndetshme, ky është perceptim, sepse varet çfarë si mendojnë njerëzit. Të dhënat për bamirësi, e kemi thënë që është shumë e nevojshme, shumë e domosdoshme edhe për të lumturuar individin vet, pra atë që jep, jo thjesht atë që merr. Liria për të bërë zgjedhje në jetë, pra sa i lirë je për të bërë zgjedhje. Niveli i korrupsionit, pra janë 6 tregues gjithsej. Disa të përllogaritur, institucioni që ka marrë përsipër është Gallupi i famshëm. Gallupi bën sigurisht studime shumë cilësore, por pyetjet e anketës janë tilla. Për shembull, nëse do isha në telashe ose në vështirësi, a keni të afërm ose miq që mund t'ju mbështesin, mund t'ju ndihmojnë? Kjo është një gjë e rëndësishme, që mund ta shtrojë çdo njeri nga ne, në rast nevojë. Kë kam apo s'kam njerëz për rreth? Ose a jeni të kënaqur ose të pakënaqur me lirinë tuaj për të zgjedhur, për të bërë atë që mendoni të bëni në jetë? Ose a keni dhuruar për bamirësi muajt e fundit? Është një tregues i rëndësishëm. Sa është korrupsioni i përhapur edhe në qeveri, po ka një pyetje të veçantë për korrupsionin në biznes, se korrupsioni është i përhapur edhe në biznes, jo vetëm qeveri. Për shembull, ta them, nëse paga minimale është 400.000 lekë, kaq i paguajnë me gjysmën e pagës dhe i thonë mos u ndje sepse do të heq nga puna. Veç të tjera. Por këto pyetje kombinohen me tregues të tjerë, si të ardhurat për frym sipas fuqisë blerëse, dhe këto i publikon Banka Botërore çdo vit. Ka të dhëna pastaj që merren nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për pritshmëritë e shëndetit, pra kombinohen. Lufta aktuale në Ukrainë ende nuk ka ndikuar sepse ky sondazh është bërë para se të fillonte lufta në Ukrainë. Pra sondazhe, pyetësor, pyetje nga më të ndryshmet, por ama nga më të natyrshmet. Të gjitha këto e bëjnë të kapshme, të perceptueshme lumturinë. Por ka edhe një tjetër metodologji. Tjetra është çik më interesante, të them të drejtën. Është një indeks i lumturisë që e boton, është një qendër e re ekonomike në Londër. Ai propozon një tjetër formulë. Po e them formulën thjesht dhe po bëj një koment. Domethënë, ai kërkon që individët të llogarisin numrin e viteve të lumtura të jetës. A është e mundur të bëhet kjo? Sigurisht është e mundur. Nëse do t'u japim dëgjuesve tanë nga një letër ose do ta marrin ata dhe do shënojnë vitet e jetës së tyre dhe do nxjerrin se cilët janë vitet e lumtura, vitet deri diku të lumtura, do ketë sigurisht vitet të trishtuara se njerëz jemi ngjarje, divorce, vaki, ngjarje të tjera, humbje e vendit punës, nëse ka qenë shumë e rëndësishme, por sidoqoftë bën një bilans. Dhe po të bësh një bilanci në fakt del pozitiv. Megjithëse ne mund të deklarojmë që jemi të lumtur, por le ta provojmë. Bilanci përgjithsisht del pozitiv. Ky Nick Marks dhe grupi i tij thotë: e para numri i viteve të lumtura të jetës. Dhe e dyta, që unë të jemi lumtur vetë ose edhe i suksesshëm, duhet të kuptoj se çfarë ndikimi kam unë në ekologji, pra në mjedis, në burime. Pra sa është sasia e burimeve që unë, se burimet nuk janë të pafundme, ose ndikimi për shembull në ekologji. Po marr një shembull të thjeshtë por shumë domethënës. Ta them dikush është pasuruar, është bërë i suksesshëm, thojza, po edhe i lumtur duke prerë pyjet e lurës. Ne nuk kemi më lurë. Lura nuk është më një destinacion turistik. Ndërkohë që Fishta në kohën e tij thoshte, kush nuk ka pa lurën, nuk ka pa Shqipërinë. Pra ishte vendi më përfaqësues i Shqipërisë, lura me 7 liçenet e tjerë. Si thua, humbëm lurën sepse nuk kemi parasysh pikërisht këtë ecological footprint, thot. Pra, këtë gjurmën ekologjike. Pra çfarë ndikimi ke në mjedis, në ambient, që të mendosh jo vetëm për lumturinë tënde, por edhe për lumturinë e atyre që do vinë pas nesh. Maj mend që në këto debatet e famshme
të Sokratit me bashkëbiseduesit e vet, që është në antikitetin e hershëm, diskutohesh çfarë të la barbaj, sa e shtove pasurinë, çfarë do t'u lësh fëmijëve. Pra, ideja ishte përpiqesh me mendim, me moral, me çdo gjë tjetër me fjalë, që ato që të kanë lënë trashëgim duhet ta çosh më tej. Po kjo jo vetëm për individët dhe për familjen, edhe për shoqërinë. Kjo është të bën për të reflektuar. Dhe është interesant pastaj që, për shembull, unë vetë gjatë kësaj karantinës 3 muajore që pam, bëra një lloj eksperimenti me veten time. Mora çfarë fotosh kisha në kompjuter, dhe sa prej tyre i kisha të printura, s'kisha foto të printura. Gjitha ishin në kompjuter, disa kishin humbur, por nuk kisha pas kohë ta bëja këtë bilanc, sepse dojnë që kohë. Dhe kam bërë 10 albume me nga 300 foto, rreth 3000 foto që i kam në album, në 10 albume, dhe tani edhe kur i shoh vetë në një farë mënyrë lumturohem. Kjo është çështja, me fjalë, për të gjetur një mekanizëm, por sipas kësaj metodologjie, vendi me indeksin më të lartë të lumturisë në botë del Costa Rica. Costa Rica ka një përvojë shumë interesante edhe në parametrat e suksesit. Pra, vend i pasur, pasuri, vend shumë konservator, janë krenar për pasurinë që kanë, por janë edhe shumë konservator për ta ruajtur, plus alegrin karakteristike të latinëve. Kam pasi kolege, një suedeze që më tregonte përvojën e vet të këtyre vendeve të Amerikës Latine, alegria si një element shumë i rëndësishëm i asaj që po themi lumturia në vetvete, si një ndjesi personale. Edhe më tregoi një rast që ishte një fabrik, punëtori në grash, kryesisht në tekstile, në rroba qepsi, edhe ato këndonin gjatë gjithë kohës. Edhe i mbledh ai drejtuesi i fabrikës, i mbledh në borë, i rishton atje dhe thot: "No bailar, no cantar, solamente trabajar." Domethënë, as të mos kërceni, as të mos këndoni, vetëm punë. Dhe ato këtë fjalë filluan të gjithë në kor, no bailar, no cantar, e shndruan në këngë, në melodi, filluan të kërcejnë në borë. Kjo është alegria, kjo është në fakt edhe lumturia. Mjaft interesante kjo përvojë, por më parë analizuam që lumturia është një ndjesi apo gjendje personale e individit. Atëherë çfarë mund të bëjmë për më shumë lumturi individuale? Tash lumturia nuk varet thjesht nga sociologjia, është e lidhur shumë me sociologjinë, por nuk varet thjesht nga sociologjia. Studiosit thonë që varet shumë nga kimia, por edhe nga biologjia e individit. Pra ndikohet nga faktor biokimik dhe gjenetik. Kjo do thotë që nuk të lumturon në vetvete ta zem, fitimi i llotarisë, blerja e një shtëpie, një marrëdhënie dashurie, nga ato dashuritë që siç thotë Shkodrani të shkapet për more, nuk të lumturojnë në vetvete. Çfarë të lumturon në vetvete? Ndjesia e kënaqësisë në trupat tanë. Pra në trupin, po e them trupin, duke menduar që pjesë e trupit është edhe shpirti apo jo. Lumturia pra fillon nga brenda. Ky është një slogan i njohur në botën e re, po them. Sidoqoftë, ka një diapazon apo një dysheme dhe një tavan, brenda së cilit luhatet, si thua, lumturia e individit. Dhe kjo është shumë individuale. Një ndër studiosit Harari, për shembull, është një studios shumë i famshëm i kohës tonë, ai e krahason këtë me një ashensor. Domethënë, ashensor mund të ngjitesh nga kati i parë deri në katin e 6, për shembull. Ky është indeksi i lumturisë për disa. Po për të tjerë mund të ngjitesh nga kati i parë deri në katin e 100. Por sidoqoftë ka një dysheme dhe ka një tavan. Kjo lidhet me prirjet individuale të njerëzve. Pra sërish individualia, pasi edhe kjo është individuale, atëherë shoqëria ka pak gjëra në dorë. Kemi në dorë, por jo shumë gjëra. Edhe në këto studimet kryesisht psikologjike, mendohet që lumturia është në disa nivele. Domethënë, individët ndahen në 5 nivele. Niveli i parë, i dytë, pra me indeks të ulët, biokimik po flas tash. Pastaj 1, 2, 3, 4, 5. Si rregull, ndërhyrjet apo ajo që kemi në dorë ose kura jon mund të bëj individin të lëviz plus minus një shkallë. Në raste shumë të skajshme 2 shkallë, por nuk mund të ngjitesh nga 1 te 5 ose të zbresësh. Kjo është shumë individuale. Sidoqoftë, ka kura, sigurisht edhe kjo anakimike, ka edhe preparate që përdoren për këtë gjë, por kjo nuk i takojnë sociologjisë. Siç ka padyshim kura sociale për që njerëzit të jenë të suksesshëm, pra kërko suksesin dhe si thua lumturia vjen automatikisht. Kërko suksesin pra që të vi lumturia. Por ka një pyetje që bëhet. A është suksesi çelësi lumturisë apo e kundërta? A është lumturia çelësi suksesit? Sigurisht edhe këtu do të thoni që kjo është individuale. Si e tillë lumturia? A hyn në të drejtat themelore të njeriut? Jo, lumturia nuk hyn në të drejtat themelore të njeriut. Kërkimi i lumturisë po, lumturia jo. Lumturinë kërkoje, nuk ta garanton njeri. Askush nuk ka detyrim, as shteti, as shoqëria, as në shoqëritë më të zhvilluara të bëjë të lumtur.
Lumturinë do ta kërkojë individi, do ta kërkosh vetë me familjen, në grupe të tjera. Gjëja që e shpreh më qartë është Deklarata e Pavarësisë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e vitit 1776. Ajo ka shprehur qartë. Njeriu thotë është pajisur nga krijuesi me disa të drejta të patjetërsueshme, siç janë jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë. Lajmi i madh për njerëzimin, sepse konsiderohet si një ndër dokumentat më të rëndësishëm në historinë e njerëzimit, sidomos në historinë e drejtave të njeriut, është fakti që kërkimi i lumturisë konsiderohet si një parametër për vlerësimin e progresit. Por nuk është si jeta, nuk është si liria që duhet t'i garantojë shoqëria. Kërkimi i lumturisë është individuale. Duhet ta kërkosh që ta gjesh. Kërkoje pra, i nderuar dëgjues, që ta gjesh. Meqense flasim për suksesin dhe lumturinë, unë po them që nëse njerëzit me parametra racional vijen në kërkim të suksesit, unë besoj se kjo është rruga më e mirë dhe kura më e mirë për të qenë edhe të lumtur.